Për rritjen e cilësisë së jetës në komunitet, prioritet i punës së bashkisë Vau Ideas është dhe rehabilitimi i rrjetit infrastrukturor në fshatra dhe qendrat e njësive administrative. Në lagjen më të vjetër, qendër e njësisë administrative Bushat, bashkia me të ardhurat e saj punon për sistemimin, asfaltimin, ndriçimin dhe ngritjen e lulishteve dhe mjediseve të gjelbërta. Faza parë e këtij projekti me vlerë 5.2 milion lekë të reja ka të bëjë me sistemimin, asfaltimin e rrugës me gjatësi 0.5 km. Banorët e kësaj lagje, që nuk pan asnjëherë më parë asfalt në derën e shtëpisë, shprehen të kënaqur për punën që po bën bashkia Vau Ideas. Vetëm sot herë parë që po shohim asfalt në herë, thashë edhe herë parë, merr vlerë këtë vend. Prej asfaltit në asfalt e në shpimën, jenë shumë kënaqur, kanë të veta pozitive gjithmonë, si shdo asfalt që bëhat, jenë shumë kënaqur. Shumë mirë. Për pora ka kënë që edhe ushtria kur ka kënë i to, gropa, se më atje. Unë jem banori i kësaj lagje, një surprizë e mollë në erdi këtë ditë, bashkia ka fillu nërtimin e rrugët lagjeve, me asfalt edhe me ndryqim, me kullim, me gjelbrim. Punët e kësaj bashkie janë në rrugën e duhur, në kohën e duhur, në cilësin e duhur. Faza 2 e projektit me vlerë 20 milion lekë të reja, financuar sërish me të ardhurat e bashkisë ka të bëjë me asfaltimin e një segmenti tjetër rrugor, po në qendër të pushatit, si dhe me sistemimin, ndriçimin, e ngritjen e lulishteve e mjediseve shlollëse në gjithë hapësirën e gjelbërt.